Përshëndetje dhe mirë se vini në emisionin e kulturës në RTK3. Sot do të bisedojmë për muzikën, pasionin për muzikën që ka këngëtari i njohur Fahrush Azemi. Fahrush, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Faleminderit. E thash kështu me që ju me profesion jeni arkitekt. Pra që do të bisedojmë edhe për arkitekturën në vend. Faleminderit shumë. Po na tregon pak për muzikën si filloi ky pasion. Po, vetë fjala pasion, domethënë ajo lind. Me njerë ju në pasioni, se cili ka pasionet e veta, të unë fatmirësisht muzika si pasion ka linë të kun dhe pasionin nëse nuk kultivohet, nëse nuk zhvillohet, a i mund edhe me vdek, kështu që unë e kam kultivu, që nga fëminia, si gjithë këngëtartë, në bankat shkollore, në familje, në shkollë të mesme, në aktivitetet ndryshme, kulturore, në përshëshinit ndryshme dhe deri tek rrugëtimi të aneshëm ku të aneve që jam në skenën muzikore, mu i me thonë shlirë të gjithë treva shqiptare. Si e kujton paracitjen e parë, Fahrush? Edhe a ki të inqizu me diçka, paracitjes para, apo ndri fotot që ta kujton? Nuk di, ato paracitjet e para kanë qenë ato koncertet në shkollë, kur i bënim si fëmi që nga klasa e 7 e 6 fillore, dhe nuk kam diçka incizime, ndërsa në shkollë të mesme kam diçka fotografi, kur kam vepru si këngëtar, gjirimet, po, edhe gjirimet dikun ka viti i 4-t, atëherë kam fillu, ose viti i parë, fakultet, kemi pas organizu koncerte, pa tjetër ka diçka, kam diçka në arkivat e mija. Është interesant ai transformimi i këti pasioni, sepse gjithmonë ato e pasion edhe pasurot me ko, mund me këtë varet edhe nga rrethonat shoqërore, jeta sociale, që ishe zhvillon njëri dhe kompletohet dhe atë pasion e gradualisht e shëndron edhe në një profesion, unë tash aktualisht edhe e ushtroj si profesion dytë muzikë. Gjithë ne të njohim për një këngëtar që i kenajt besnik muzikës Mirfillt Shqipe, edhe mund të them që i takon një zhondrit e vërgrinë, se mund të them, ose muzike letë e vërgrinë. Pse? Po, pra po lidhen të pasioni. Gjithëherë e kam dik pasionin, kam shku nga ajo që më ka pëlqy. Dhe ndoshta nuk ju kumë përshtatë shumë edhe rëthonave aktuale, trendeve, si jam mundu, tash po shkon kjo muzikë, unë ti bashkan gjitëm, ose të orientuëm, ka kjo dhe më sper rokin a i hit. Kështu që unë ju kam drejtu pasionin dhe besaj që suksesi është gjithmonë kur ti e ndjek pasionin, atë që të pëlqen, atë që e ndjen për brenda dhe e kultivon. Unë gjithmonë e kam ndjek pasionin dhe gradualisht kam arrit të krijoj një identitet. Këtë që po e thuni, që njihem si një artist dhe një këngëtar që përveç identitetit dhe jam mundu mirujt traditat dhe vlerat e muzikës tonë. Për cilë është muzika që ty të pëlqen? Ku e gjeni inspirimin? Po, është kjo. Kjo është e muzika që une vete e këndoj dhe që më pëlqen dhe që e dua. Është muzika popolore dhe muzika e letë, ose evergreen që pëqunë muzikën e këngëtarve tonë të mbaj që kanë kultivu dhe me shumë qef ne e interpretojmë edhe në ato lokalit ku performojmë dhe gjithsesi jemi edhe një loj ure e aso generatës të hershme dhe po ja përcjellim edhe generatës të re ato kong shumë të bukur, ato perla nga kompozitor shumë të mëdhaj shqiptar, qoftë nga Shqipëria, qoftë nga Kosova, dhe sinqerisht jam i lumtur që po arrit pak të me kontribu sa do pak tek generatat e reja, me i dëgju, me i absorbu ato vlera dhe njëkosisht me i interpretu bashk me mu në ato ambjente. Cilë t'jen këngëtar që t'kam përcjell si këngëtar i ri? Po janë këta këngëtar të gjithësit muzikës evergreen, muzikës letë, qoftë në Shqipëri prapo thamë, qoftë këtu. Unë kam dëgjuar gjithë duke filluar prej këngëtarve dhe klasik të hershëm, nga Qoqako, kam dëgjuar
tefta tash, kun kam dëgjuar këngëtarët këtu popullor në gjmije, Pagarushin, Ismet Bugevsin, Esat Bicurin, Ismet Pene, shumë e shumë emna të tjerë, deri tek këto generata tashmë në Shqipëri, ka qenë dhe është e ende Frederik Ndoci, emrat të ndryshëm, emrat të mdhaj, që gjithsesi kanë lënë gjurmë tek. Ju dhe keni bajgin gjajshëm muzikën me Frederik Ndoci? Ndoshta kanë lënë gjurmë, kanë diku ai interpretimi ti brillant, por besoj që nga gjithë ka pak dhe gradualisht e kam kriju identitetin tim. Gjatë në kohës flasim për vlera në artë në përgjësi, po me që po flasim i tash për muziken, për qëfar vlera po flasim? Qëfar muzike jemi të dëgju në asot? Pikrisht, sistemi i vlerave, një shoqëri edhe karakterizohet nga vlerat ndryshme dhe ato vlerat kategorizohen në vlera më të larta ose të mesme ose vlera janë gjithë ato virtytet më të mirat një shoqënie, apo? Qofshin vlera shoqërore që janë marrë nga e kaluara, vlera të trashiguara, mujna mi thonë, që në ato mojnë pjesë edhe morali, besnikria, virtytet e mira njërzore, gjitha ato vlera në aspektin social, ne tani i partim, apo? Edhe janë mesin e shoqënis tonë. Por nuk do thotë që ne nuk mund të kryojmë edhe vlera të reja në kohën që po jetojmë. Kështu që unë jam munduar që ti trashigoj ato vlera edhe në aspektin kulturor, muzikor, dhe kam prodhu muzikë që po i thamë me vlera. Pse me vlera? Sepse kam tentu që tekstet të kem përmbajtje. Kam marrë tekstin nga poet që kanë emër, poet që kanë vula në letërsin ose në poezin shqiptare, si Dritro Agolli, kam punuar me poet ndryshëm, gjithashtu edhe me kompozitor shumë qështuar. Dhe pa tjetër një rezultat nuk kam munguar dhe besoj që kjo është aja që se cili nga artistët ka për obligim që të krijoj vlera, të ndikoj për mes famës ose për mes edukimit të ti muzikor të shpërndoj vlera. Tek e fundit, misioni i njerit dhe misioni i një artistit është sa ma shumë e ndiku pozitivisht në shoqëri, sepse vlerat i bashkojnë njerëzit, vlerat i bashkojnë popujt, i bashkojnë grupacionet e ndryshme dhe duke i nda ato vlera me njëri tjetrin, përfitojnë komunitetet me zveti, duhen ma shumë. Po që, ke pjesa e dytë e pytjes, qëfar muzike po dëgjojmë në asot? Tani, është problem me thonë që pasi që tregu shumë... Që përmende e preke dhe punën e teksteve dhe të komponimeve? Po, tani është tregu shumë i hapur dhe trendet ndryshojnë, dhe muzika është gjithmonë një proces, si një proces që i pandalshëm që evolon, ndryshon dhe ndryshojnë edhe shijet, natyrisht ndryshojnë me gjenerat, ndryshojnë, dhe mendoj që nëse flasim në kontestin ndërkombëtar global, kemi ndryshuar për të mirë, pse jo, kemi nxjerr emna që po bëjnë buj në arenën ndërkombëtare, në muzikë, dhe ne jemi shumë krenar për këtë. Gjë që më herët ka qenë e pa mundur për shkak rrethonave sociale, politike që kemi jetu. Ndërsa, nëse flasim në kontest më të ngusht, që tani në kontest të Kosovës, ku jemi tash paka shumë dhe të mbyllur, të izoluar, kuptimin edhe të lëvizjes lirë, ka ndikuar në mënyrë drastike ky tregu i lirë në qëroditje në kam fjallën, tek muzika popullore, dhe mon, tek muzika popullore në thojza. Pse pi thamë muzika popullore në thojza? Arsyja është se shumë këngëtar thojnë që e bojnë muzikën popullore, por unë shpesh e shtroj pyetjen cilit popull e bojnë atë muzikë. Mon, se ne mund të bëjmë muzikë popullore, po apo bëjmë muzikë greke, apo bëjmë turke, apo një miksim. Dhe mon, kjo miksimi i kësaj, po quhet turbo muzikë, nuk mund me thonë që është popullore. Dhe, fatkeqësisht, kjo është ka dominant tek muzika popullore, po flasë, dhe kjo infekcioni dhe paka shumë trit nuk pedin që nuk është popullore, po është një turbo muzikë, është një turbo folk, një miksim i krejt gjanreve të rajonit.
Kurse nuk më I me thonë që s'ka dhe këngëtar tjerë që kryojnë taman muzikë të mirë, pastër popullore. Fahrush, jeni shumë aktiv në përorganizime ndryshme që bëhen, dhe për çfarë shijet muzikës mund flasim, shije kolektive? Po, shija, kjo është ajo që mas pari ajo thënja dëgjaj e qëfar muzikën dëgjon e kupton edhe nivelin se qëfar është qoftë individi, qoftë edhe shoqëria. Unë e konsideroj që shija prapo kthehem te ajo që përgjithsisht është çoroditur për shkak të rrethonave, mas pari te na kanë diku, tash mjerisht kanë diku edhe pushtimi, tash jo që po paraqitemi viktim, po na nuk mundemi me u shmon nga saj, pushtimit otoman, pushtimit serb, etjera, dhe shpesher ajo vazhdimësia e kulturës tonë është këput, apo është këput me ndërhyrje të ndryshme, dhe tani pas lufta, ky tregu I lirë ka leju që të ndikohen muzikat të ndryshme që shpesher nuk janë pjesë e identitetit tonë dhe kjo më dhanë më së shumëti. Sepse shpesh të hujtë kur të vinë, më një prezentohen muzikë që nuk është e jona. Këtë vetë e këni sjellë një hitë për pavarësinë e Kosovës, një kangë. Po. Edhe u bo hitë e jo, u dëgjushëm, po a jeni të punu tashtë me një projekt rinjë? Ndë një projekt. Aktualisht janë gjirimet festive, dhe mund që kemi punu projekte me kolegë bashkëpunëtorë të muzikës, artistë ndryshëm, dhe kemi gjirimet festive, jemi në projektet ndryshme, më tepër jemi projekte kolektive, kështu me grupe, me potpuri, këngë të re enkas për këtë vetë nuk kam sjellë, ndërsa potpurit për bashta po, mendoj nga pranvera me punu në diqka prapë, se thashun e marët, nuk ndikohen prej sezonës, asë njerë së thamë, është sezona, ajde të bëj diqka, po e bëj atëherë kur unë e ndjena mirë me bëj diqka. Kështu që, konga e pavarësis, e kam prezentu edhe në televizionin tuaj, është 10 vjetorit pavarësis, ishte një këngë e shpirtit, që buroj nga shpirti edhe nga ajo që më dhimte, se gjithë një e më shumë tek rinia jonë, dominon të pesimizmi, që shme dolë jashtë, një munges dashnije për venin, dhe kjo këngë ishte sa do pak një kontribut i vogël për me ndiku, të masa për me dashtë pak venin më shumë. Që dëmek nuk është krejtëzi? Nuk është krejtëzi, definitivisht nuk është krejtëzi. Të lidhemi pak muziken me arkitekturën me profesionin, një arkitekt? Po, edhe arkitektura është një muzikë, shpesh në literaturë, mujna nësë. Është dhe artë në veti? është artë në veti, është artë edhe shkencë, është një ndërthurje, por edhe arkitektura është një muzikë është një... ka një ritëm, ka një harmoni, ka një... një shpirt për branda dhe e cila gjithësi reflekton edhe prek ndjenjat e njërët, sidomos në qovë se është një projekt I qëllum në harmoni me rrethin, me mjedisin, ndikon drejt për drejt tek emocionet e njërët. Kështu që unë si arkitekt, do më prej pas luftës kam vepru dhe vepraj edhe tani, dhe mos me qenë pasioni për të dyat, nuk isha mujtë mi majtë tashe dikun 18 vite që për ushtroj si profesione paralelisht të dyat. Si për e shef ndërtimet gjitha qendrat e Kosovës tashe kanë vërshu me ndërtime klarta në aspektin kulturor? Po, edhe kjo është një shqetsim. Tashe shumë sene mujna mi thonë si muzik, ato që I diskutuam pak më herët, apo? Të trashëgimia, të gvlerat, apo, gjithashtu edhe në arkitekturë, në mënë është e njëta problematikë e cila na shfaqet prej pas lufte e vazhdon të na shfaqet tash e tutje. Ju e thasë për muziken që dhe në një mas është, mund të themi që është muzike që roditur, po të arkitektura? Pikrisht edhe kjo, në mënë e njëta, është një analogji, mundemi me tërhesh një paralele dhe fatkesisht jemi në një gjendje ku me folme terma ma thjesht ata që po kanë pare, dëmonë parja po e sfidon shtetin, po e sfidon komunën, po e sfidon dëmonë gjithë shoqërinë tonë,
biznesmenët, ata ndërtuesit, po janë mbi, po janë pushtetshëm dhe gjithmonë tendenca aty në është për me minimizu fuqinë e pushtetit për me përfitu më shumë, terma pak më thjesht. Mm-hmm. Por nuk do të thotë se edhe ndoshta politika është një zgjatim i gjithë kësaj fatkeqësisht. Unë mendoj që edhe pse është lëndu në mos të madhe qyteti, është lëndu trashëgimia, edhe atë të pak të sa e kena pas, është lëndu, mendoj që me një mendje më të shnushme, me një dëshirë më të madhe, mundemi me bo gjanat mira, edhe pse është bukur vështirë, por me një vullnet madhe dhe me një vedije më të nalt, me një reagim, apo me një vedisim të masës, sepse në planifikim, shoqënia, masa, popullata, kanë i marrin vendimet finale. Kështu që në qofë se janë të vendosën masa për një projekt caktum, që s'dojnë me lanë me realizu, që e din që është në dam të mjedisi të rrethinës, mundën mu që me bloku për mes forma pasore, por të ne ende mungon kjo vedia për me reagu ndaj asaj, që ndaj asajt përbashtës, vetëm kuna prek një interesa individuale, personale në di me reagu. Kurse sa i përket reagimeve që janë në interes për bashkët, hapsirës publike, më pak reagojnë. Si e shë zgjidhjen? Mendoj që zgjidhja duhet jo prej poshtë, po prej lartë. Në qofë se kemi një rigorizitet dhe një seriozitet për ose një vullnet politik masmari, një dëshirë politike për më ndryshu senet për të mirë, për me planifiku qytetet mirë të duhur edhe mi dhonë orientim, mi dhonë zhvillim. Mi dhonë zhvillim të qëndrushëm. Kur them zhvillim të qëndrushëm, nënkupton që jo të mendojmë ne vetëm tani për tani, por të mendojmë edhe për gjeneratat e ardhshme. Jo ne çdo resurs natyror që e kemi tash, ta shkatërrojmë, ta shfrytëzojmë vetëm për momentin, duke mos mendu për gjeneratat e ardhshme. Kjo është ajo që ne ende nuk e kemi kriju një kulturë të përgjithshme të menduarit për gjeneratat e ardhshme. Mm. Dhe kjo është ajo problemi më i madh që ne do sfidojmë në të ardhmen. Pse nuk po vazhdon ende vendin tonë, gjitha qytetet, që të mos i kushtohet rëndësi hapësirave publike, parqeve? Po, pikrisht është kjo, do të thonë shfrytëzimi maksimal i sipërfaqeve ndërtuese. Mm. Doan, kur në nënkuptojmë shfrytëzimin maksimal, atëherë nënkuptojmë metra katëror më shumë, ato metra katëror shiten edhe përfitojnë, ndërsa hapsirat publike të përbashkëta mungojnë. Unë e mujmë e thonë që kena me pas probleme jashtë zakonisht të më dha kur tjetësojnë gjitha këto projekte që janë në zhvillim e sipër. Cilat probleme, duke fillu nga parkingjet, mas pare ti kemi ardhë në banisë tonë, s'kemi pas ku mu parku. Mm. Hapsira publike nuk kemi, parqës kemi, gjelbërim s'kemi. Infrastruktura është në gjendje katastrofike, nuk është e dimenzionuar edhe nuk i përballon këti fluksi kastomat, njerëzve dhe të banesave. Kështu që këtu kanë me kriju probleme sociale, probleme ekonomike, probleme mjedisore, probleme të shumëta, fatkesisht. Unë mendoj që është momenti i fundit, është që ne duhet si shoqëri të ngritem dhe të thomi stop këtyre dukurive të këqija. Fahrush, faleminderit që ishin në emision, unë sëpërë mbylli emisionin, mbylli ti. Faleminderit shumë, u knaqa, bisedum edhe për kulturën, por edhe për ato aspektit që përna shqetsojnë, neve si shoqëri dhe besi që duhet mi diskutu, me këngëtarë tjerë ma shumë kifun, dhe është ta për muzikë, për sot falem edhe për arkitektur, po ne nuk po du me mbyllë emisionin kështu me këto temat pesimiste, apo, dhe unë e performoj gjitho vikend dhe këndoj. Mm-hmm. E gjitha këto shqecime për mes kongës i largoj, apo, edhe pe këndoj vetëm një piesë pe përmbylli të kongës bardhoshke bardh të kompozitorit Naim Gjoshi, kompozitorit shumë të madhë shqiptar, me tekst të dritro agullit. Edhe thot, hej, do të gjej një djepe të më bësh një djalë, ho, hale, hale, bota moj bardhoshke bardhë, ho, do të gjej një djepe të më bësh një djalë, ho,
Hale, hale, bota, moj bardo, shke bardo, o. Asë është hale, hale, bota. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, dhe ju e për ftesën.